Bukurat e dheut, Pastërtinë e Skënderbeut, çka e mirë e ka qitë apo me ditë? Çka e në më dhira të ma shumë? Edhe i në orë shtatë motora, në vaj me ti pro e me këshyra më është më se po steje, të të rëgush të së mineq. Tjetër ko mjeshtër e bëllë, Ko, ko, mjeshtër ko, po, që shë ki zanot e marak te. Ala marak jam ta bë. Si që të më është, zëta me thyrë qesi. Ka kanë, më të s'pas kanë punu. S'kan punu më. Po, ka dhëma historinë e tyne. Po, e ka përdor baba jam, baba jon, ka prej shumë dru në ka motora të vaj. Ashtë i ndjeri. Edhe i ndjerin tash po, edhe po kena qef një rejsh mirë, prej që ata i në arë të tese, e di që e marakli, edhe. Ju u Zoti losh losh për prindin, inshallah të takojnë në xhenet, e për matura le mamu e mos e marak. Kam e bon për në salon, pa pas kam marak me lon në salon, Bash. Keni mi po, edhe me gjithë ndjekësa tonë, keni mi peshini vetë çfarë gjendje janë, është çfarë gjendje kena mi kry. Do t'ja bëjmë një video mos e di morin. Krejt molin e madhe kanë prej që ta dy motorë në sfert. Mu, më tja. Po ka pos dru trash, ajo tash si shtaga si. Para luftë. Po, prindin e pas ke pas punëtor, kumlinja për ta, po prindi tyne nuk pas ka vdek, po ka ende zonë. Ka lënë djem, punëtor edhe dyn aletet një apo. Bravo, të respekt për ju mirë shumë. Prindin s'bë mi harru kur. Nuk është gjest i vogël, po ka vlerë të madhe. Po të sheni në salon ju kujtohet. Edhe ku të kokë vi bosi ka me hi aty, do me hi pak murit, a? Me provu pak, po. Me provu se më shumë. Respekt për ju e të shohim dhe e tjetër. Ja unë jam, a je kënu se që ta, a bohën, a s'bohën, dhe që. I kënaqshëm. Respekt për ty, ja pasojnë e gëzëf, a ka më ullë për ty? Ha? A ka më ullë për ta më thua? A ka më ullë për ty, a ka lisa, ta dy lisat më aj. Ti ku ke ma, po më drunk më e zja. Ja, drunk s'kam. Një me. Ja, drunk s'kam. Tash hazër, po traditën e mbashme nuk e rrën, edhe marjetën e plokë, ko që një edhe i zda, rëndosh. Inshallah plokë për xhennet. Respekt për ty, ja pasojnë. Që një vend ke bësh? I sferkës. I sferkës goshë, I sferkës goshë. Po këtë tash kanë me fes goshë, i thajnë të edhe kanë qenë në më të.